Të nderuar të rishikut, dashur më krishin ja u ku takuam përse një misioni besimi I krishterë ortodoks. Në këte mision, së bashkë me ju, duat flasë për një temë që kemi forë dhe e tjera, por është e nevojshme ta përsërisim. Do të flasim në lidhje me kungatën hyjnore. Në çdo liturgji hyjnore, afër fundit të liturgjisë hyjnore, mbasi janë shëntruar buka dhe vera dhe shëndruar në trup dhe në gjak të krishtit, prifti ose diakoni na thërret. Me frikë perëndie, besë dhe dashuri afroni. Por, sa të krishterë përgjigjen kësaj ftese, pra por të kunguar me trupin dhe me gjakun e krishtit, dhe sa nga ata që e pranojnë, kungohen ashtu siç duhet. Ka të krishterë që ka vite që nuk janë kunguar, ose mjaftojnë me 2-3 herë në vit, dhe mund themi se rreth këti misteri të madhë, që është misteri qëndrori kishës sonë ortodokse, ka pa dituri të madhë. Prandaj, është e nevojshme ti rikthehemi këti misteri për të kuptuar sa do pakë domethënie ti dhe të mirat e mëdha që ne marim nga trupi dhe gjaku I Krishtit. Mu themi qofse djalli, që është armiku I një përbashkët, harin të na hedhin në mëkatet të vdekshme, përsëri fitoria ti nuk është përfundimtare, sepse edhe mëkatari më I madhë, në qofse pendohet edhe rëfet, përsëri ai mund të shpëtoj. Por, në rastë se djallin e largon nga misteret e shenda dhe në mënyrë të veçan nga trupi dhe gjaku I krishtit, ai më themi se ja ka arritur qëllimit, pra ai na ka bërë anemik shpirtror dhe në kufit e vdekjes shpirtrore. Prandaj të dashur më krishtin është një gabim I madh, është një mëkat I madh, për ata të krishterë të cilët I shmangen kungatës hyjnore dhe Më themi se u katandisën në atat krishteri që kongohen vetëm për krishtindje, për pashkë, ose kanë vite pa konguar, ose mbajnë mund kërja konguar që kur kanë qenë fëmi të shëqëruar nga nënat e tyre. Por, si shtash, kjo është diçka shumë e gabuar. Ai që lexon dhjatën e re dhe shikon aty fillimet e kishës, aty na mësojnë se të krishterët kishin një uri të madhe për trupin dhe për gjakun e krishtit. Dhe ata kungoheshin pothuajse çdo ditë. Dhe më vonë, shikojmë që kisha vendosi rregulla, vendosi kanone për kungimin. Dhe në kohën e Shën Vasilit të Madh, të krishterë kungoheshin 4 herë në javë. Dhe edhe gjatë periudhës së kreshme të mëdha, që janë periudhë zije, dhe nuk mund të krye liturgji hyjnore, sepse është festive liturgjia hyjnore, Por përse I kisha për të mos I privuar të krishterët nga trupi dhe gjaku I krishtit gjatë kohës së kreshës, vuri shërbesën e dhuratave të parashenjtëruara, që do të thotë, trupi I krishtit është shenjtëruar në liturgjinë të dielës dhe konsumohet nga besimtarët të mërkurën edhe të premtë. Si pas kanonit të 66, të sinodit të 6 ekumenik, na thua se të krishterët duhet të kishirojnë ose të kungohen gjatë gjithë javës së Pashkës, ose javës së ndryshme të Pashkës, se është një ditë e vetme, pra të duhet kungoheshin çdo ditë. Po ashtu, kanoni I 9 apostolik, të cilën e vërtetoi edhe sinodi I 6 ekumenik, cakton çkishërimin për ata të krishterë, të cilët marrin pjesë në liturgji hyjnore, por nuk kungohen për 30 diela rjesht. Dhe ata, pra, në qo se nuk janë kunguar 30 dela rjesht parësue, ata dalin jashtë kishës dhe mund të ynë brënda kishës, jo në thjesht në kuptimin fizik, por në misterin e falenderimit hyjnor, vetëm basit kënë kërë misterin e pendim rëfimit dhe kënë marrë lehen nga ati shpirtëror. Pra, nuk është hiperbolike kur themi se qëllimi I liturgjisë hyjnore është që të gjithë të krishterët që marrin pjesë në liturgjinë hyjnore duhet patjetër të kungohen. Dhe shikoni çfarë thotë Shën Ioan Gujarti për këtë gjë. Thuajmë të lutem, nëse dikush ftohet në një drekë dhe pasi ka larë duart dhe ulën në tryez, refuzon të haj, a nuk fyen kështu atë që e ftoi? Kjo pra është dhe për ata të krishterë të cilët marrin pjesë në liturgjinë hyjnore, e ndjekin gjithë liturgjinë hyjnore, por kur priti ose dhjaku thotë me frikë, besë dhe dashuri afroni, ata nuk afrohen sepse thonë që nuk jemi përgatitur ose nuk jemi të denjë. Prandaj të dashur më krishtin duhet patjetër neve të bëjmë gati veten tonë të dënjësohemi për kungatën,
si bëhet gati një person, pa tjetër duhet jetë I pagzuar në, në kishën tonë ortodokse, të jetë I mjerosur dhe të jetë I pregatitur. Pa tjetër duhet të kryej misterin e pendim rrëfimit para kungimit, jo gjithmonë para çdo kungimi, por duhet të kryej këtë mister dhe atëre ati shpirtëror I jep leje për kungim dhe sa herë që ai duhet të kungohet. Por, përveç saj, kemi dhe përgatitjen trupore, pra mbajmë një kreshëm, pra kemi dhe një agjerim të plot nga mesnata deri në momentin kur kungohemi. Po ashtu, gjatë, ose po themi për para kungimit, duhet të kthemi lutjet përkatëse, si që janë lutjet në shërbesën para kungimit dhe mbas kungimit, të cilat janë shumë të domosdoshme. Dhe kështu pra, ne duke hetuar veten tonë, në qovë se nuk kemi mëkate të vdekshme, pa tjetër që duhet të shkojmë të kungohemi. Dhe askush nuk mund tjetë I denjë 100% për të marrë kungatën hyjnore. Madje, ai që mendon se është I denjë për të marrë kungatën hyjnore, ai është njeriu më I padenjë. Ne, ku shkojmë të kungohemi, ne shkojmë për ndjesën e mëkateve. Pra, kemi ndërgjegjësim se jemi mëkatarë, por shkojmë që të takojmë Krishtin që është miku I mëkatarëve dhe kungata është për ndjesën e mëkateve. Po këtu bëhet fjalë për mëkate të leta. Në qoftë se kemi mëkate të vdekshme, të cilat na ndajnë nga Krishti, patjetër që neve nuk mund të kungohemi, sepse në qoftë se ne do kungohemi mëkate të vdekshme, atëre problemi është se ne jemi duke qenë të ndarë me Krishtin, ne nuk mund ta marrim më Krishtin brenda vetes pa qenë të pajtuar dhe të bashkuar me atë me anë të misterit të pendim rrëfimit. Por, den një pyetje dhe mund themi është një tundim gjithmonë që na I sjell I ligu, dhe disa të krishterë e kanë vështirë për ta pranuar, a është me të vërtet trupi dhe gjaku I Krishtit kur neve kungohemi? Sepse ne kur kungohemi, ne shijojmë në gojën tonë shijen e bukës dhe të verës. Dhe pa tjetër, tundimi këtu gjen një përligje, thot, ja, ju të krishterët po kungoheni, por ju nuk po hani mish njeriu dhe nuk po pini gjak njeriu. Ju në gojën tuaj keni buk edhe verë. Çështja është se këtu flasi për një mister të madh, ku buka dhe vera shëndrohen nga lutjet që bëjmë priftërinë në përmjet zbritit të shpirtit shenjë në trup dhe në gjak të krishtit. Por, në qoftë se këto element kanë shijen e bukës dhe të verës, kjo nuk do të thotë se ato nuk janë të shëndruara, por kështu I ka lejuar Perëndia për të mirën tonë, sepse do ishte e pamundur që neve të kungoheshim në qoftë se neve do ndjenim vërtet shijen e mishit dhe të gjakut. Asnjëri nga njerëzit nuk mund ta merrte dot, sepse do kishte e pamundur. Dhe aq më tepër, Perëndia na ka lënë sikur shpëtimi besimin. A besojmë ne në fjalët e Zotit? Zoti kur krijoi darkën mistike me apostujt, ai nuk tha merrni hani ky është si trupi im ose merrni pini ky është si gjaku im. Ai tha merrni hani, ky është trupi im, merrni pini ky është gjaku im. Pra ne besojmë në fjalët e Krishtit, jo në fjalë thjesht simbolike, retorike, po në fjalë të vërteta. Dhe ka shumë histori në librat e kishës, në traditën e kishës, të cilën na tregojnë ngjarje ku vetë Zoti e ka zbuluar këtë mister edhe me sy, edhe me shijet të atyre që janë kunguar që vërtet kanë parë trup njeriu dhe gjak njeriu dhe kanë parë pra me sytë të tyre dhe kanë ndjerë në gojnë e tyre mish dhe gjak njeriu. Por këto janë rastet veçanta që kisha na I ka dhënë si një ndihmë për të larguar këtë tundim. Tregohet një në librin e njohur të Jerondikos, kjo histori ishte një Jerond për ata që se dinë është një murg që jetonte në një jetë të devotshme, bënte shumë sakrifica për shpëtimin e shpirtit të tij, por ai kishte një dyshim. Ai thoshte që kur themi ham trupin dhe gjakun e Krishtit, ai thoshte kjo është një simbol, pra ne nuk ham trup dhe gjak të Krishtit, por ham bukë edhe verë. Dhe këtë e dëgjuan edhe etrit e tjerë të manastirit dhe ata u shqetësuan se si ky Jerond kishte këto mendime, që ai mos ta humbiste atë luftën e tij, përpjekjen e tij, ata vajtën dhe I than këtij Jerond. Jerond, kemi dëgjuar për një njeri që thotë që trupi dhe gjaku I Krishtit është thjesht një simbol, është bukë e verë. Po tha, jam unë ai që e them këtë. Atëre
etrit I than, Jeron, është një gjë e gabuar, sepse kisha në ortodokse beson, se nuk është simbol, por është vërtet trupi dhe gjaku I Krishtit. Por, a I kishte të pamundur të beson dhe tha, unë dua të shikoj, sepse nuk dua të rëzohem dhe nuk dua të largoj përfundimisht të dyshim. Atëre, u lutë këj Jeront, u lutën dhe etrit, dhe I thamë përëndi, duke parë mirësinë e Jerontit, pra I nuk kundështonte nga dëshira e keqe, po nga naiviteti, nga padituria, tregoja këtë mister të madhë. Dhe vërtet, kur u krye liturgjia hynore, të tre këta, pra këj Jeront dhe dy murgjit e tjerë, luteshin përëndis dhe në momentin që prifti mori atë pjesën e bukës që ne I themi qingji dhe u lutë, që të shëndrojë në trup të Krishtit dhe në potiri që është mbushur me verë në gjak të Krishtit, atëre vetëm këta të tre panë se si erdhi një angjëll dhe buka në duart e prifit u shëndrua në një fëmijë. Dhe kur prifti e priste me thik pra atë pjesë të bukës, atyre angjëlli ata shikonin angjëllin që priste trupin e një fëmijë dhe copat ti trupi I jithë në gotë. Dhe ata e panë me sy këtë mister të madhë, që buka u shëndrua në trupin e një fëmije dhe ky fëmij ishte Krishti. Dhe kur vajtën të kungoheshin, atere Jerondi panë në dorën e ti, pa mish njeriu dhe e kishte të pamundur të kungohesh. I kërkoj falje përëndis dhe I tha Zotë më falë për pabesin time. Vetëm atere, përsëri mishi u këthyje në dorën e Jerondit në formën e bukës dhe vetëm atere u kungua. Kështu, përëndia I zbuloj këti Jerondi naiv, por zëmër mirë këtë mister ka qëtë ma, që buka dhe vera vërtet shëndrojnë në trup dhe në gjak të Krishtit. Prandaj, të dashur më Krishtin, largojni këtë dyshim, sa aj që të shkoni të kungojni, por është mirësia, ekonomia e përëndis që si që thashmë për para, që vetëm kështu ne mund të arinim të kungohemi, sepse asnjëri për nesh nuk do të merrte dot në qoftë se në gojën e tij do të kishte një copë mishi dhe shijen e gjakut të njerëzit, sepse është e pamundur për ta marrë. Prandaj dhe Zoti e lejon shijen e bukës dhe të verës, por aty është trupi dhe gjaku I Krishtit. Por duhet dim se jo vetëm në njerëzit besojmë, njerëzit besimtar të Krishterë Ortodoks, besojmë se ati është vërtet trupi dhe gjaku I Krishtit, por këte besojmë dhe demonët, të cilët janë armiqtë të Perëndis, por ata e pohojnë se vërtet ai është trupi dhe gjaku I Krishtit. Por se në librin e Jerondikojt na tregohet një tjetër histori. Një Jerond I shenjtë, Shënjon Vostrinos, shkoi përpara një të demonizuari dhe ai fliste me zënin e djallit. Atëre Jerondi e kryzoj të demonizuarin dhe e urdhëroi djallin të thoshte këto gjëra. Mbas kësaj pyeti, nga çfarë keni frikë ju demonët? Atëre demoni ose demoni që ishin futur brenda këtij demonizuari than neve I druhemi shumë nga ajo çfarë mbajnë të krishterët në qafë, nga ajo nga çfarë lahen të krishterët dhe nga ajo çfarë han të krishterët. Pra djalli kishte frikë nga tre gjëra që asemi nuk ja thoshte dot. E para kishte frikë nga kryqi, pra që ne mbajmë qafë, nga ajo që lahemi kishte frikë nga pagzimi, që është për ndjesën e mëkateve, kishte frikë nga kungata, nga ajo që ham. Madje Jerondi e pyeti përsëri të demonizuarin, nga se keni frikë më shumë? Edhe djalli u përgjigj, ne kemi frikë më shumë nga ajo që hani në kishë. Në qoftë se do të ishit të kujdesshëm dhe do të harroni atë që kunguat, nuk do të mund t'ju bënim keq asnjërit për jush. Pra, shikoni se sa frikë kanë demonët nga trupi dhe gjaku I Krishtit. Pra, ata e dinë se sa I rëndësishëm është trupi dhe gjaku I Krishtit për ne. Prandaj bëjnë të gjithë përpjeket për të na larguar nga trupi dhe gjaku I Krishtit, pra, për mos të kunguar, edhe kur të kungohem të bijem në mëkat, në blasfemi, pra të mohojmë se aty vërtet është trupi dhe gjaku I Krishtit. Është një tundim tjetër që duat ta them dhe duat ta përsëris. Sidomos ndjehet një lloj vështirësie në të kunguarit që për ne krishterë ortodoks kungohemi me një lug. Është një traditë shekullore e kishës sonë ortodokse që kungohen të gjithë besimtarët me një lug. Dhe disa mendojnë se kjo mund të jetë shkak e i përhapjes së sëmundjeve e tjera. Por
të dashur më Krishtin, kisha ortodokse këmgul në këtë mënyrë kungimi, sepse kisha ortodokse beson fort që aty është trupi dhe gjaku I Krishtit. Aty ku është trupi dhe gjaku I Krishtit, nuk mund të ketë mikrop. Si mund të ketë mikrop aty ku është vetë Zoti? Zoti që është armiku I sëmundjes. Dhe sa që na vi këtë ndim, duhet ta largojmë, sepse ne jemi të kunguar jo thjesht me bukë dhe verë, por si shtamë më përpara me trup dhe gjak të Krishtit. Dhe aty ku është Krishti, aty është larguar sëmundja, aty nuk ekziston asnjë lloj mikrobi, asnjë lloj virusi, asnjë lloj sëmundje e transmetueshme. Prandaj edhe këtë tundim duhet ta largoni. Por shikojmë që Kungata ka dhurata të panumërta që na jepen neve. Që nga nxënësit e parë të Krishtit, apostujt ku Krishti kreu në fillim darkën mistike dhe të parat ishën ata që morën trupin dhe gjakun e Krishtit, si që tha, merë një hani, kjo është trupi im, merë një pini, kjo është gjaku im, por gjithmon kisha vazhdon të kryi këtë mister të madh ashtu si Zoti e urdhroi. Dhe shumë, etër të kishës, na kanë folur për dhuratat e panumërta që merë besimtari që kungohet me trupin dhe me gjakun e Krishtit. Shën Klimi I Aleksandris e parë qëtë Krishtin ti thot besimtarve. Unë thot të ushqej, duke të dhënë si buk veten time. Ai që ha nga kjo buk nuk do të njoh vdekje, sepse çdo ditë merr brenda vetes vetë pijen e pavdekësisë. Shën Jangoj Arti, një tjetër shenjtor I madh, në mënyrë shumë entuziaste dhe në mënyrë shumë të gjallë, na thot, ne ushqemi me këtë trup, që ëngjit merrohen kur e shikojnë dhe nuk guxojnë ta shikojnë në sy pa frikë. Ky është trupi I papërlyer dhe I kulluar I Krishtit, I cili u bashkua me natyrën hyjnore, dhe për hir të tij ekzistojmë dhe jetojmë. Dhe vazhdon shenjtori dhe thot: Për hir të këtij trupi, nuk jemi më dhe hi, nuk jemi më robër, por të lirë. Për hir të tij shpresojmë të shijojmë qiellin dhe të mirat e tij, jetën e pavdekshme, jetën me angjët, shoqërinë me Krishtin. Tryeza e shenjtë falënderimit hyjnor janë nervat e shpirtit tonë. Shpresa dhe shpëtimi ynë, drita dhe jeta jonë, do të largohemi për në jetën tjetër të armatosur me kungatën hyjnore dhe me guxim do të kalojmë portat e qiellit. Ajo është më e vëra aty lart në qiell. Atë do të tregoj dhe këtu poshtë mbi dhe. Brenda në një pallat mbretëror, vazhdon shenjtori thotë, gjëra më e çmuar nuk janë muret as dyshemeja me ar, por mbreti I ulur mbi fron. Pikërisht këtë mund ta shikosh edhe këtu mbi tokë, thot. Nuk të tregoj ëngji e kryeëngji, por vetë Zotin e të gjithave, dhe ka fjalën për kungatën hyjnore. Pra, ja se si e shikon të shumëçmuarin në gjithçka që ka mbi dhe. Jo vetëm që shikon, thot, por edhe e prek. Dhe jo vetëm e prek, thot, por dhe e ha dhe e merr me vete dhe ikën. Pra, të dashur më Krishtin, ne sa herë që shkojmë në liturgjinë hyjnore, ne shkojmë të takojmë Zotin. Ta shikojmë Zotin që është mbi altar, në misterin e falënderimit hyjnor, dhe jo vetëm ta shikojmë, thot shenjtori, edhe ta prekim, dhe jo vetëm ta prekim, por dhe ta ham, pra ai të bëhet njësh me trupin dhe me gjakun tonë. Prandaj një tjetër shenjtor, Shën Simeon Theologu I ri, thoshte kur kungohesh, trupi im u bë trupi I Krishtit, sepse ai shikonte që gjithë trupi I tij mbas kungatës filloi dhe transformohej, bëhej në dritë. Dhe është një gjë e madhe ata që kungohen. Shën Jangoj Arti thot përsëri, ata që kungohen me trupin dhe me gjakun e Krishtit bëhen si luan, thot, që nxjerrin zjarr nga goja dhe demonët merrohen dhe kanë frikë t'ju afrohen. Prandaj është një gjë e jashtëzakonshme, e paimagjinueshme, dhurata e madhe që na ka dhënë Perëndia. Nuk na ka dhënë një dhuratë dosido, na ka dhënë vetë trupin dhe gjakun e tij. Pra na ka bërë Krishtit të ngjashëm me veten, na ka bërë Krishtër, dhe kështu duke bërë Krishtër, ne jemi bitë të adaptuar të Perëndisë. Dhe me atë dashuri që Ati do birin, me atë dashuri na do edhe ne, sepse shikon tek ne birin, pra shikon te ne ikonën e birit, na shikon neve si Krishtër. Dhe kjo realizohet me anë të kungatës hyjnore. Sa më shpesh e marim kungatën hyjnore, aq më shumë bashkojmë me Krishtin, aq më shumë bëhemi si Krishti. Dhe kungata hyjnore për kishën tonë ortodokse është ajo që na shoqëron për në jetën e përjetshme. Kisha në ortodokse për ata që janë gati për të larguar nga kjo jetë nuk ka vajimin e shenjtë.
por kisha në ortodokse ka kungatën hyjnore. Pra, kisha të jep për në jetën tjetër, për në ultimin, në jetën tjetër të jep me vete trupin dhe gjakun e Krishtit. Dhe është një gjë shumë e rëndësishme kjo. Po qikojmë në sinaksarat e kishës, martirët, ata që ishin për para vdekjes, nuk e mbanin mëndin tek torturat, por dëshira atyre ishte që të kungoheshin për para martirizimit me trupin dhe me gjakun e Krishtit. Edhepse ishte shumë e vështirë që të merrin trupin dhe gjakun e Krishtit. Na tregohen histori të shumta se si gjendeshin mënyra alternative ku trupi dhe gjaku i Krishtit fshihej brenda një fruti dhe u jepej në burg këtyre martirëve të cilët kungoheshin para se shkonin të martirizoheshin. Kështu që është edhe kjo pra traditë e kishës sonë ortodokse, kur dikush është për para vdekjes, a i është mirë të kungohet. Dhe duhet pa tjetër t'i bëjmë këtë shërbim të fundit edhe njërzve tanë të dashur. Në qovë se shikojmë që një person është gati duke larguar nga kjo jetë, atëre nuk thjesht duhet të qajmë e të mërzitemi, por duhet të përpiqemi ta përgatisim për jetën e tjetër. Dhe jo thjesht të pastrojmë shtëpit, të lyjmë shtëpit e tjera tjera se do na vinë njerëz e do na shikojnë rrëmuj, por të përgatitim njeriun tonë të dashur. Si? Duke I quar priftin që ai ta kungoj. Dhe nuk do ta lëm këtë në momentin ku personi është I pavetdijshëm, sepse prifti duhet kungoj një person I cili është I vetdijshëm që po merr trupin dhe gjakun e Krishtit. Prifti nuk mund kungoj një kufom. Prandaj ju të dashur më Krishtin, mos I privoni të dashurit tuaj nga kjo gjë e madhe. Dhe asnjëherë mos mendoni se duke marr kungatën hyjnore ai mund të vdes. Ai mund të vdes dhe mund të ketë një vdekje të krishterë, por ka raste që është kthyer edhe nga vdekja, pra është kthyer dhe ka jetuar përsëri. Pra, ne e marrim trupin dhe gjakun e Krishtit jo për vdekjen, por e marrim për jetë, jo vetëm për një jetë të përkohshme, por për jetë të përjetshme, sepse vetë Zoti Jezu Krisht thot, ai që ha nga kjo bukë do të jetojë në përjetësi. Por ashtu siç tham që është gabim për dikë që të mos kungohet, pra ta privoj veten e vet nga kungimi, po ashtu është gabim që dikush të kungohet I papërgatitur, pra I pa bërë gati. Gabimi I parë është të kujtohemi për detyrën e kungatës vetëm 2 herë në vit, e tham. Pra, disa kujtojnë vet ose dhe I kujtojnë të tjerët bashortja ose prindrit që ata duhet të shkojnë të kungohen. Por, e mira është që ne duhet kungohemi jo të ndikuar nga tjerët. Ne duhet shkojmë të përgatitim për kungat dhe për kungim, duhet shkojmë me dëshirë, me vullnet të lirë. Zoti nuk do njerëz të imponuar, kush do thot? Pra, Zoti respekton lirin, edhe neve duhet të respektojmë lirin e njëri tjetrit dhe asnjë njeri nuk duhet ta imponojmë, do ta ftojmë, por jo me imponim. Te fëmijët ndryshon, sepse fëmijët nuk janë shumë të përgjeshëm dhe për fëmijët përgjegjësi kanë prindit, kurse ata që janë të rritur kanë përgjegjësi vetë. Gjithashtu është një gabim që I afrohemi mistereve të tërkulluara të papërgatitur shpirtërisht, pra pa pendim dhe rrëfim. Kjo është shumë e rëndësishme, unë e thash dhe në fillim dhe e them dhe e përsëris. Në qoftë se në ndërgjegjja na akuzon për mëkate të rënda, të vdekshme, ne nuk duhet të shkojmë të kungohemi. Si mund të shkosh të kungohesh kur ti bashkjeton? Si mund të shkosh të kungohesh kur ti ke bërë një krim, ke bërë një vrasje, çfarë? Ke bërë abort? Si mund të shkosh të kungohesh në qoftë se ke gjykuar një person dhe me gjykimin tënd ke shkatruar jetën reputacionin e tij? Si mund të shkosh të kungohesh kur ke bërë një vjedhje, ke marrë pronën e dikujt ose ke marrë para dikujt? Si mund të shkosh të kungohesh kur ti je treguar agresor ndaj dikush, ke goditur dikë? Si mund të shkosh të kungohesh kur ti ke blasfemuar ose aq më shumë kur ke mohuar besimin? Pra, nuk mund shkosh kungohesh në këtë mënyrë, sepse e tham dhe përsërisim, ti je I ndarë nga Krishti dhe nuk mund shkosh te Krishti si armik, sepse I bie të kungohesh si Juda, I cili e kishte tradhtuar Krishtin, por nuk u pendua. Krishti I tha që njëri prej jush do më tradhtoj dhe e nxiti Judën që të rrëfente. Pra, ai duhej të rrëfente mëkatin para Krishtit dhe apostujve dhe pastaj ai duhet kungohej, por Juda nuk pranoi. Shkoi u kungua, pra e mori trupin dhe gjakun e Krishtit I papenduar I parafyr, po çfarë thot shkrimi I shenjtë? Dhe tek Juda hyri djalli. Dhe pastaj djalli e çoi në vetvrasje. Kështu që ata që shkojnë të kungohen të papenduar, të parafyr, me mëkate të vdekshme,
tek ata nuk hyn Krishti, po hyn djalli dhe ë fillon pastaj djalli I çon në rrugë pa krye, I çon ose në dëshpërim, në mohim të besimit, o I çon në I hedh në sëmundje dhe në probleme shumë të vështira. Prandaj dhe apostull Pavli thot disa prej jush thot dhe usmuren edhe vdiqin, sepse nuk dallojnë ushqimin e zakonshëm nga ushqimi I Zotit. Por në qoftë se ju do hetoni veten, do gjykoni veten, atëherë dhe Perëndia nuk do t'ju gjykojë. Çfarë kuptimi kanë këto fjalë të apostull Pavlit? Pra, në qoftë se ne hetojmë dhe gjykojmë veten dhe shikojmë që jemi mëkatar dhe pendohemi dhe rrafejmë para se t'i afrohemi trupit dhe gjakut të Krishtit, atëherë dhe Perëndia do jetë I mëshirshëm me neve. Kështu që është gabim shumë I madh që dikush të kungohet në qoftë se nuk ka kryer misterin e pendimit rrafimit dhe nuk ka marr lejen nga Ati shpirtëror, kur të kungohet. Dhe është dhe diçka tjetër. Disa të krishterë duan të kryer misterin e pendimit rrafimit për të përgatitur për kungim, por këtë mister e lën për ditën e fundit. Pra, kur kemi ato festat e mëdha, Krishtlindjes, Pashkës, është koi njerëzit e dynde në ditën e fundit. Por është e pamundur që ati shpirtëror atë ditë, për shembull, ai mund t'i rrëfejë të gjithë. Dhe kështu, këta mbeten pa rrëfyer edhe mbeten pa u kunguar. Ose me që e dëshirojnë kungata thonë, nuk më doli koha të rrëfem, po unë prapë po shkoj të kungon. Është gabim. Nuk mund shkosh të kungohesh se thjesht është pak është Krishtlindje. Ose disa mendojnë se mund shkoj të kungohem sepse kam mbajtur kreshëm. Nuk ka lidhja kreshma me kungimin, sepse kreshma është për tjetër gjë dhe kungimi është një tjetër gjë. Kreshma është që neve të vim në pendim dhe rrëfim, kurse kungimi është bashkim me Krishtin. Pra, në qovë se ti ke mbajtur kreshëm dhe nuk je penduar dhe nuk je rrëfyer, kreshma nuk të ka vlerë. Dhe kurse je edhe penduar dhe rrëfyer, si shkon të kungohesh? Pra ti nuk mund të bashkohesh me Krishtin. Prandaj bëjnë shumë gabim ata njerëz që kungohen pa u rrëfyer. Po ashtu gabim bëjnë dhe ata të krishterë të cilët vinë rradh në kishë dhe duan të kungohen të parët. Dhe ata krijojnë dhe shumë vështirësi, krijojnë zhurmë dhe shkojnë tek dera e bukur të kungohen të parët. Jo, kungimi duhet bërë me frikë Perëndie. Pra, me rregull. Kisha ka një rregull. Në fillim fillojnë dhe kungohen fëmijët. Pastaj kungohen burrat, pastaj kungohen gratë. Pra, sipas këtij rregulli ne duhet të kungohemi. Dhe nuk duhet të krijojmë konfuzion brenda kishës, sepse ku po shkojmë? Nuk jemi në një rradh për bler ushqime dhe ti marrim rradhën një tjetër. Ne po shkojmë përpara Zotit, ku angjëjt rrin me frikë. Ne po shkojmë përpara gjykatësit, ku ai si them është një gjykatës I drejtë. Ne po shkojmë përpara të gjithë pushtetshmit. Prandaj, nëse vërtet ne do të besonim se çfarë është në duart e Prifit, nuk do nxitoni më shumë për të vajtur të parat, por do me frikë Perëndie, sipas rregullit, në rriesht duke respektuar njëri tjetrin, duke lënë rradhën njëri tjetrit, atë do shkojmë kungohen. Ata që shkojnë kungohen kështu si turm, ata nuk e kuptojnë se çfarë janë duke marrë. Pra, nuk e kuptojnë atë që tham fillim se janë përpara misterit më të madh, ku vetë ëngjit, që janë shumë të pushtetshëm se ne rrinë me frikë edhe të merë. Prandaj, duhet të gjejmë dhe kohën për të shkuar të kungohen. Në qoftë se ka një punë të ngushtme, ata duhet ta rregullojnë kohën për të rregulluar kohën e punës, por dhe kohën e kungimit. Nuk mundi bëjnë gjërat me nxitim. Në qoftë se vjen në kishë, do t'i lësh punët e tjera, ke ardhur takohesh me Zotin. Ky është prioriteti I parë. Nuk ka prioritet tjetër kur je në kishë. Dhe diçka tjetër është edhe në lidhje me nënat që vinë të kungojnë fëmijët e tyre, sidomos fëmijët e gjirit ose fëmijët e vegjël. Duhet të bëjnë kujdes nënat kur vinë kungohen, sepse ndonjëherë fëmia jo vetëm qan dhe friksohet, sepse shikon diçka që pa zakonte, por ndonjëherë mund të bëhet shkak që ta bështy kungatën ose me duart e tij lëvizi potirin dhe të padashur bëj një sakrileg, pra bie kungata në tokë dhe e vë në shumë vështirësi Priftin. Prandaj nëna duhet t'i mbajë fëmijët e tyre, sidomos fëmijët e gjirit ose fëmijët e vegjël në krahun e djathtë dhe t'i afrohen potirit me frikë ngadalë, me dorën e majtë të tyre ato të marrin pecetën, dhe po me gishtin të lëvizin buzët e fëmijës që të hapin gojen që Prifti të hedhë kungatën. Dhe ta qetësojnë fëmijën
dhe mund t'i thonë që do marrësh një gjë të mirë, do marrësh një ushqim të mirë ose do marrësh Krishtin. Dhe kështu përsëri të fshin buzët e fëmijës dhe pjesën poshtë mjekrës, sepse kungata mund të kalojë. Dhe po ashtu përsëri të tërhiqen në vendin e tyre. Dhe është e mira që me që liturgjia e të dielës, një liturgji me kohë më të gjatë, është mirë që nënat mund t'i kungojnë fëmijët për shembull ditën e shtunë, sepse është një liturgji me një kohë më të shkurtër. Dhe është mirë që fëmia duhet të kungohet në mënyrë periodike. Të paktën çdo javë fëmia duhet të kungohet. Kur është fëmijë i gjirit, pra i që pin qumësht, fëmia të paktën 1 orë duhet të jetë si them pa pirë qumësht. Kurse kur është një fëmijë në moshë çik më të madhe, ai mund të bëj edhe durim, pra mund të mbaj atë që mbajmë dhe ne të gjithë krishterët që jemi esëll përpara kungatës. Dhe duhet mësojmë fëmijët që ata mos të bështynë mbasi kungohen. Është një zakon, është një zakon i keq që e kanë dhe të rriturit që bështynë. Jo, ata të krishterët që kungohen duhet të kenë shumë kujdes. Mbas kungatës nuk duhet të bështynë dhe nëse si mund të themi, mund të bështynë diçka, ka një sekrecion, ose duhet ta gëlltisin, ose duhet edhe një picet, dhe këtë picet pasaj duhet ta mbajnë dhe ta djegin, sepse aty mund të mbetet kungata hyjnore. Dhe diçka tjetër, mbasi kungohemi, ne të krishterët nuk i puthim ikonat, sepse ne kemi një traditë që i puthim ikonat, ne nuk puthim drasën, asë ngjyrat, po personi që paraqet ikona, por kur kungohemi, ne nuk i puthim ikonat, sepse mund të kemi mbetur kungat në buzët tona dhe kjo mbetet tek ikona. Po ashtu edhe nuk puthim ose përqafojmë njërë tjetrin dhe këte bëjmë për të ruajtur nga i kontakti që mund kemi e tjerë duke pasur kungatën. Pra, janë disa regula që është mirë që ne t'i dim dhe t'i praktikojmë. Pra ndaj të dashur më Krishtin, duhet i mësojmë këto gjëra për të dalë pra nga ajo padije që ka shpeshherë të krishterët dhe kjo i vështirëson ata jo vetëm të mos kungohen, por edhe kur kungohen, nuk kungohen ashtu siç duhet. Edhe diçka tjetër mund të them, ka disa besimtarë të cilë nuk kungohen rregullisht dhe kur vinë në kishë dhe kur shikojnë që liturgjia në kishën tonë ortodokse është relativisht e gjatë dhe kjo ka qëllimin e saj, ata mërziten dhe me ata që kungohen. Me numrin e madh të besimtarëve që kungohen, edhe mërziten duke thënë edhe këta tani po kungohen, po e zgjasin liturgjinë, u vonuam etj. Etj. Kjo që bëjnë, ose që mendojnë, ose dhe që e thonë, është një gjë shumë e gabuar, është në kufit e blasfemisë. Sepse, i vetmi që mërzitet që besimtarët kungohen është djalli. Kështu që edhe këta pa dashur bashkojnë me djallin, me inatin e djallit pse kungohen. Pra, ai që nuk kungohet, ai nuk do të shikojë me bezdi ata që kungohen. Përkundrazi, ai duhet të qortoj veten e vet. Pse nuk kungohet? Pse nuk u bë gati? Pse nuk është rrëfyer? Pse nuk krashmon? Dhe ashtu si dikush privohet për mos marrë pjesë në një dasmë, në një banket, por e shikon këtë dasmë dhe këtë banket dhe gjithë ata që gëzojnë, e shikon nga jashtë vendit kur kryhet dhe ndjen atë trishtimin që nuk mund marrë pjesë, nuk mund të ushqehet, kështu duhet ta ndjen veten dhe ata besimtar, të cilët janë fizikisht në kishë, por nuk shkojnë të kungohen, nuk bashkojnë me Krishtin, e kanë privuar veten e tyre dhe duhet të vinë në pendim. Pra ndaj dhe jepet kanoni nga etrit e kishës ku bëjmë mëkate të rënda që mos kungohemi. Kjo nuk do të thosë ne lehtësohemi nga mos marrja e kungatës. Përkundrazi, sa herë që të tjerët kungohen dhe ti nuk kungohesh, duhet të vrasë ndërgjegjja, duhet të pendohesh, duhet të vajtosh, i thosë Zotit më fal që jam i padenj dhe nuk mund të vi të kungohem. Dhe diçka tjetër, kisha që mos i lejoj besimtar largohen pa një bekim edhe për ata që nuk kungohen, kisha në fund të liturgjisë hyjnore me anë të priftit, jepë një tjetër bekim, jepë pjesën që kanë mbetur nga prosfora, pra nga ajo buka që sillet për të marrë ajo pjesa e kungatës, dhe kjo quhet antidhoro ose në vend të dhuratës. Pra, është ajo që i themi ne nafora, dhe nafora simbolizon të tërshenjtën Mari. Dhe këtë e marrin të gjithë besimtarët, edhe ata që janë kunguar, edhe ata që nuk janë kunguar, që të gjithë pra të ikin me bekim nga kisha. Dhe mund themi se kemi të drejtë largohemi nga kisha vetëm kur prifti bën përlëshimin. Pra na përlëshon
në emër të Zotit për të vazhduar jetën tonë aktive. Të dashur më Krishtin, unë mendoj që këtu ta mbyllim këtë emision për të vazhduar këtë temë në emisionin tjetër. Deri atëherë, miru pafshim.